Kreu i sindikatës së pavarur të kurudhëve Osman Meta deklaron se mbi 1100 punonjësve të kurudhëve shqiptare prej 8 muajsh nuk janë paguar siguracionet. Përfaqësuesi i këtyre punonjësve thotë ndër të tjera se Ura Ishmi është prishur prej 3 vitesh duke bllokuar punën dhe kushtëzuar lëvizjet. Ne s'punojmë as me naftë, as me pasagjer, shprehet ai. Për punonjësit e kurudhës ne kemi problemet e pagesës sigurimi shoqërore. Një kohë që është ka 8 muaj që nuk paguan sigurimin shoqërore. Është ngritur bo problem dhe isha administratori i Ekruz, zoti Hani Dërmishi, mori për sipër që me shitjen e skrapit çdo gjë do përfundoi në borxhet dhe që ka Ekruz me karburantin, me korumin, me të gjitha gjërat që ka për kushtet e punës, për rrjedhimin e pagës mas kategorisë veçësisë së vjedhësisë punës që ka kërkuar Ekruz, duke paguar edhe sigurime shoqërore. Por unë thash më përpara që këto nuk kanë qenë fikurun, për arsye se ka 3 vjet Ura Ishmit që nuk ka rregulluar, që na ka bllokuar e nuk lëvizim dot që të punojm transport. Ne s'punojm transport as me mall, as me pasagjer. Sepse edhe çmimi i naftës është ngritur. Ndërsa përgjigjja e administratorit të ri të kurudhave shqiptare, i cili e ka marrë detyrën prej pak kohësh, është që nuk kam lekë të paguaj siguracionet dhe detyrimet e tjera të punonjësve. Ne dëshojmë sepse administratori i thot, unë nuk kam lekë me pagu dhe i gjenë në përmjet hekurullës këta lekë me pagu si një shëkjore dhe me plëcu gjitha kushet e punës e me pagu lekë të ushimit e me rëglu urë në ishmit e dhe nuk ka lekë hekurullë. Kurse fondin e skrapit nuk duen të hargjojnë, të nuk e dinë sepse. I mje e 60 vetë, i mje nuk e dorim do të, asë putor nuk e dorim, sepse nuk mojnë asë pensione, nuk mori në asë raport mjekësor, asë jo. Kjo po problem e ditë me drejtorin, e mori për sipër, zotëria, e mori për sipër, që u dhe bëjë qështë e mundur, që ta rregullojmë këtë punë. Kreu i kësaj sindikate paralajmëron protesta nëse vazhdohet kështu, duke shtuar se bordi drejtues nuk do t'ia di fare për gjendjen e vështirë me të cilën përballen këta punonjës. Ne jemi të shqetësuar për këtë punë, nuk jemi për të ndarë kurrë për nga kjo kërkesë që kemi ne, kërkesë shumë të rëndësishme, shumë të rrezikshme, shpresoj se të jenë shumë pak. Në qoftë se do vazhdohet kështu, atëherë ne do fillojmë protestat në të gjithë. Qoftë deri ministri e drejtori e bord drejtues. Unë di këtë që bord drejtues nuk don me ditë fare, nuk e ka jurin fare. Se që si o gjenje e kurudhës, si o gjenje e mjetët, si o gjenje e linjëve, si o gjenje e shpirtnore e punojësve, që kushën punën punëtorë, absolutisht nuk do më ditë jo. Se ne jetojmë me kushtet më të mizerabël, me rrogën më minimalet që mund të ketë gjithë.